Arrita të shobusqeshje në fytyrën e tyre, ndërsa i falenderohem Allahut që e takova bashkëshortën time. Asaj ja di për nderë. Përshëndetje faqes suaj të mrekullueshme. Si çdo njeri, edhe unë kam historinë time. Jam një djalë 24 vjeçar. Fëmiria ime ka qenë me kushte shumë të vështira. Kam 4 motra dhe unë. Nëna jonë ishte e sëmur e baba im punonte, por nuk ja dilnim dot mban. U detyrova ta ndaloj shkollën dhe gjeta një punë. Kaluan disa vite, e gjendja e nanës ishte gjithmonë e njëjtë. Motra ime e madhe u fejua. Tani isha unë në ren. Nëna thoshte vazhdimisht, ah sikur të të shoh edhe martesën tënde. Ajo u interesua për disa vajza për mu. Krejt femrat, pika pare këshyrshin shpinë dhe kushtet. Një verë erdh tezja në pushime dhe buri i saj me propozoi një kushërin të veten. E pash në foto dhe më pëlqeu shumë, e ju thom drejten ajo ishte me letra, se u mërzita tuj punu në Kosovë pa pare. E mora numrin e vajzës dhe fillum me fol. I tregova që më ka pëlqy shumë në foto. Ja tregova gjithë gjendjen time e jetën time. Ajo ishte shumë shpirt mirë, e sjellshme, dhe flisnim çdo ditë. U dashuruam në njëri tjetrin. Pas një viti, ajo erdhi në Kosovë e u takuam. Për herë të parë ishim live. Ne familjarisht njiheshim, por ne të dy u pam aty për herë të parë. Dashuria ime për të çdo ditë e më shumë rritej. Prandaj ajo e pa që gjithçka ishte e vërtet nga unë, nuk e kisha gënjur për asgjë. Nëse, u fejuam. Ajo u kthy prap në Itali. Unë vazhdova me punu në Kosovë si gjithmonë. Me të vërtet shumë e kuptueshme ishte. Pastaj vendosëm që brenda një viti të martohemi, se kisha frikë më shumë për gjendjen e nënës. Familja e saj pranuan që të martohemi. E di ajo kishte dëshirë të martohemi më vonë, por nuk tha asgjë. E pranoj nënën time, e unë e kisha me lehtë ta marrë nënën që ta shëroj këtu në Itali. Por pas martesës, ne sa po erdhem në Itali, nënës time i doli një mjek shumë i Zoti. Tha, unë të shëroj, por 10.000 euro kushton terapia. Bashkëshortja ime pa menduar dy herë tha, me njëherë kontaktoni mjekun. Unë stisha as gjuhën dhe ishte shumë krizë për punë, kisha edhe borgje të dasmës. Bashkëshortja ime punonte tre ndrime, pastaj më vonë fillova edhe unë të punoj. Me ndihmën e Allahut nëna u shërua. Pastaj e blejtem një shtëpi me ndihmën e miqve dhe të Allahut. Na shpërblej Allahu me një vajzë bukuroshe si nëna e saj. Edhe pse kam borgje për shtëpin, jam shumë i lumtur për jetën që e kam tani. Arrita të shobusqeshje në fytyrën e tyre, ndërsa i falenderohem Allahut që e takova bashkëshortën time. Asaj ja di për nderë. Nëse arrita deri këtu, arrita me ndihmën dhe mbështetjen e saj. Më falni e zgjata, po desha t'ju them rini se ka edhe femra e meshkuj me moral, nuk janë të gjithë të njëjtë. Ju përshëndes.